se pomere. Special, dardon një këmë sërbite që dhe me kipkom. El me kipkom, e përbjëve me dhe natën e mirë shqimin dhe me tjera. Djem ke shqite sa në kondicioni, jo të rëndonë me qimë se më zoni. E plak të nane, zonët një ashtojme, e për bajti, dure t'i shtërgojme. Let's go.